Në kuadër të projektit edukimi cilësor gjithë përfshirës për fëmijët me aftësi të kufizuara pa diskriminim, në selinë e Hendikosit në Gjilan është mbajtur një takim pune, ku temë qendrore ka qenë përfshirja në përshkolla e fëmijëve me aftësi të kufizuara, si dhe regjistrimi i tyre në për institucione parashkollore. Për pas rezultateve të shënuara gjatë këtij takimi të sotëm, janë evidentuar edhe probleme për kitazi me ecurinë më teme në këtë drejtim, veç mas me transportin vajtja ardhje të këtyre fëmijëve. Nagjie Salihu, zyrtare Hendikosit për çështjen e përfshirjes së fëmijëve në për institucione shkollore, pasi ka prezantuar statistikat e përgjithshme për kitazi me këtë çështje, ka theksuar edhe avancimet e shënuara këtë vit në krahasim me vitet paraprake, veç mas në lidhje me regjistrimin në përshkollat të fëmijëve të kësaj kategorie. Gjatë vitit kalum, i kemi pas dikon 20 rastet fëmijëve që nuk kanë qenë parë të kyçën në shkollë. Në bashkëpunim me drejtorinë e arsimit, sidomos me Liridonën, edhe me arsimtarët e tjerë, edhe në projektin e sevit kemi arritë që ky numër të na zvoglohet. Edhe në 6 mujorin e partë këtij viti, 2016, i kemi dikon 9 raste që i kemi identifiku që nuk vijojnë mësime. I kemi 5 raste që janë regjistru për herë të parë dhe 3 raste që vijojnë në parashkollorë. Një rast e kemi dhe mësusja e shkollës Abazajeti Mamir, që vitin e kalum kanë gjetë pak parashkollore dhe kanë dërprit për shkak të operacioneve dhe si vjetë nuk është kjo qala. Statistikat si vjetë i kemi pak matë mira, po edhe qasja në pak tjo qasja, po vedisimi i populatës për aftësinë e kufizuar dhe që këta fëmi meritojnë të arsimohen, është shumë më e mirë se vitin e kaluar. Ndërsa Bexhet Binaku, koordinatori Hendikosit në nivel qendror, në fjalën e tij ka vlerësuar përparimet e shënuara viteve të fundit nëpër komuna për kitazi me trajtimin që po u bëhet fëmijëve me aftësi të kufizuara, duke mos harruar edhe kontributin e institucioneve qendrore e lokale si dhe aktorëve tjerë në lidhje me këtë çështje. Fal këtij kontributi tashmë flitet shumë më shumë, ka thënë Binaku më pas, duke konstatuar më tej se fakti që flitet më shumë bën të kuptohet se është shënuar progres në këtë drejtim. Si pas ti, edhe për kundër rezultateve të shënuara, akoma ka shumë punë hapsirë për të bërë më shumë e më mirë. Jam i obliguar me ju të regu se nëse jemi të bëjë diçka si organizat, atëherë jemi të lumtur. Për kushtimin tonë si Hendikos e kena për me bëjë diçka, me ndihmu prindit në ratë parë, për me ndihmu dikasterët sa këtu në shkollës, aty ku na mundemi edhe dimi, nësë një mënyrë me u përzin kompetenca as shkollës, as dikastere, sepse nuk është misioni jonë ajë. Fundi fundit, misioni jonë përfundat dheri kur fëmija futën në shkollë, dhe ma aty na mund marrë informacioni indirekte se si po trajtuat a e këmi në shkollë, së farë qa se ka mësusja, mune me dalë me deklarata në që se kena informacioni se a e fëmi nuk i qa se të mirë mësusja, se arsimtarja, se abuzohet që s'kena pas raste, por në asnjë mënyrë dhe më thonë nuk kemi kompetenca më përzi në aspektin e kurikulës ose procesit mësimor. Ndërsa Liridona Ukshinin nga Drejtoria Komunale Arsimit në Gjilan, në fjallën e saj është fokusuar tek përkushtimi i DKA-s në këtë komun për kitazi me përfshirjen në nëzënzve në përshkolla, me qëra s'ka bërë të ditura dhe aktivitetet e zhvilluara në identifikimin e përgjithshëm të fëmijëve nga kjo kategori, ndërsa mëtej ka paraqitur edhe statistikat e dola, si pas të cilave nga 328 raste të identifikuara, 230 nga ta tashmë vijojnë shkollimin. Vedisimin komunën e Gjilanit falë edhe organizatat tjera që kemi pas falë edhe Hendikosit vazhda në vendetet prap është si komun që është dëherë më shumë e vedisun prind edhe fmit e tyre bas për krajës gjder dhe vinë kërkesa për e tyre shie që është vedisimi mjaft i tyre. Mande identifikimi i fëmijëve në komunën e Gjilanit, do është ta më të dhëmë veç një informat që është bënë në vitin 2013 falë kooperacionit italian që kemi të rokinë zyrtarët e komunës Gjilanit në bashkëpunim me mësimdhënësit në bështetës, në atë ku mësimdhënësit e klasëve të bashkëngjitura dhe me një pjesë të shëndetësis, kemi të rokinë dherë më dherë dhe kemi marë informata prej qendrës për punë sociale, dikon kanë qenë 326 fëmijë, prej tyre
Se na zakonisht kemi mësu që nuk shkojnë në shkollë, prej tyre kanë dalë që 230 fëmijë vijojnë mësimet, po kam ju edhe në ato shkolla të cilat ndodhë që prindin nuk e jepë edhe diagnozën, se ato kena rastet shumëta që ata shkojnë në shfrytëzojnë, me marë ndimin sociali ose edhe vetëm paktën kanë apliku, po në rastën shkollë nuk e paraqet, as të kujdestari klasës, as të drejturi, as të një arsimtar në shtatë paktën se e kam enda ataj mungan që ofmja jemë. Është qërë, edhe nuk dojnë me raportu, tjetra kanë qenë pjesa tjetër që dikun në 30-50 që kanë qenë pa përfshim, po dhe na ajo kanë diku shumë si, në sensibilizim për arsye se na i kemi njoftu që është drejturi arsimit e janë i bënë e kërkesen dhe fëmijës tënë të kam ju mundësu, po ose vijim në shkollë fillore ose të mesme më varësish fëmija ku kanë gjelë aty me procesin mësimove. Në fund të këti takimi ka pasur edhe diskutimet të shumëta në lidhje me problemet e evidentuar në përshkollat e komunës e Gjilanit, prej nga kanë dalë edhe rekomandimet për avancimin e mëtem të përfshirjes e fëmijëve me aftësi të kufizuara në për institucionet shkollore, ndërkaq problem në vetë është konstatuar edhe transporti i përgjithshëm për të harmonizuar me nevojat kohore të nxënësve para dhe pas përfundimit të mësimit.